kriptovalutat, në esencë, se njerëz mund me pyet, ajo si mund me qenë para, si mund të qenë valutë kur është krejt diçka fiktive, është digjitale, janë numra, nuk ka para, nuk ka burim të asaj e kështu me radhë. Gjana që janë me të vërtet pyetje me vend që duhet me i bë, por nëse kuptojmë sistemin financiar, sidomos këtë që tani jemi, nuk ka shumë dallim. Realisht tashmë të ne parat cash janë begi në përdorim, po në botën perëndimore, po dhe të ne në shumicë janë pagesat digjitale, me kartela, tashmë dhe kartelat në telefon apo në orë, dhe nuk sheh kush para me sy. Ato çka janë krejt janë numra digital. Ajo që ti e sheh në llogarinë bankare në aplikacion, ti ke në kontën tënde 200, 300, 1000 euro, thjesht është 1000, numër digital. Nuk ka para konkrete cash. Po dhe po të ishte letra, pse letra ka vlerë të vetën, fuqinë e para se bën kush, fuqia ati shtetit, ekonomia ati shteti dhe besueshmëria që shteti ja jep asaj kartë monedhe. Ndryshe paraja letra si letër nuk është e vlefshme. Ose monedat metalike kështu me radhë. Pra e njëjtë sikur paraja metalike, si kartë monedha, sikur numri digital nuk kanë vlerë në vetvete. Nuk janë ari, nuk janë argjend, nuk janë diçka që njeriu nëse ka në dorë përfiton prej saj. Por fuqia e shtetit e bën ato të vlefshme. Tash kriptovalutat janë një sistem i cili thot numra digital për digital, edhe ne kemi numra digital. Vlefshmëria e këtyre numrave digital të parave, eurove, kështu, është fuqia e shtetit dhe besueshmëria e shtetit. Për ne është fuqia e komunitetit dhe besueshmëria e teknologjisë. Dhe për shumë njerëz, kjo mund të jetë edhe më e fuqishme se e shtetit, sepse shtetet thonë mund të manipulojnë, mund të bie vlera atyne, dhe përderisa ne kemi një teknologji e cila është e sigurt, e pamundshme për të korruptuar, e pamundshme për të hakuar, e pamundshme për të do më thonë, ata që nuk besojnë thonë hek prej shtekerit, jo, edhe me hek, edhe ai i cili e ka kriju, po e hoqi kompjuterin e tij prej shtekerit, do më thonë nuk mundet me ndalë se sistemi i tillë blockchaini është i krijuar në atë mënyrë që besimin ja jep komunitetit dhe teknologjisë. Dhe përderisa ekziston komuniteti dhe teknologjia, kjo lloj valute digjitale do të jetë në ekzistencë. Kur zhduket interneti, teknologjia, atëherë, do më thonë, mund të bij kjo, por atëherë bota merr krejt kahje tjetër.